Karakteristike zgjedhjeve të si vjedhmer së negar për deputet nga koalicioni PAN, ishte edhe Andin Hoti, djali tashmë të ndjerit Ukshin Hoti, veprimtari të shquar të çështjes kombëtare. Ekskluzivisht për Tribuna Channel, ai ka treguar për rrugtimin e tij në politikë dhe aktivitetet që i ka zhvilluar për gjatë këtyre 3 viteve duke qenë pjesë e PDK-s. Si thash më herët, jam prej 2012-s sa vend sekretari i Rinisë Demokratike dhe më ka ra edhe gjatë këtyre 3 viteve më marr pak a shumë në aktivitete të ndryshme. Mirë po, si kandidim, si fushat, për mu ka qenë për herë parë. Edhe natyrisht ka qenë kozja zhvite madhe në fillim, sfit ka qenë agenda, sfit ka qenë mënyra paraqitjes, po tu e pas parasysh edhe një javë para se me u kandidu zyrtarisht, i kom pa në rrjetet sociale dhe në mënyra tjera, mesazhet dhe përkrahjen e qytetarëve dhe më ka bu mundi mirë, më ka bu me pas një besim në veti madhë madhë. Hoti në cilësinë e deputetit e konfirmoi se do të mbështes formimin e qeverisë në krye me kandidatin për kryeministër Ramush Haradinaj. Më tej shtoi se nga komuna e Rovecit ka marrë më së shumti vota, me që i takon kësaj komune. Natyrisht unë jam pjesë e këtij koalicioni, jam tashmë deputet i legjislacionit tashëm, edhe politikat të cilat i bën koalicioni, unë do t'i mbështes. Jam politikat mirë, po unë pres që koalicioni dhe gjithë politika në Kosovë sa më shpejt ta formoj qeverinë. Dim që kanë përpara procese të rëndësishme që ende na presin në zgjidh, janë procese, unë po flas për shkak se i takoj pjesës së rinisë. Është rinia ajo që mas shumë t'i popreket, është rinia ajo që mas shumë t'i prep, edhe do të mbështes formimin e qeverisë. Prioritet i Hodit gjatë legislaturës së ardhshme është se do të ngrisë zërin në parlament për rininë kosovare dhe për të zhdukurit. Prioritetet e mia në jona për tyne ka me qenë rinia. Unë fokus të amen ka me qenë edhe në parlament Kosovës rinia, ka me qenë faktikisht hapësira e rinis në vendimare, hapësira e rinis në shëshrin tonë, ne dim që jenë mbi 60% rini në Kosovë. Si përfundim ai u zotua se do të punoj në interes të qytetarëve të vendit pa dallim dhe do të jetë zëri i tyre në vazhdimsi.